Në rrugën përballë shkollës në Imbabamedo në spital, mungon sinjalistika paralajmëruese për shoferet, gjë që çon nxënësit e kësaj shkolle, kur shkojnë ose dalin nga shkolla, drejt një rreziku të përhershëm. Po ashtu mungojnë siç duhet dhe vijet e bardha. Nxënësit janë detyruar të vrapojnë për të kaluar rrugën nga shkolla në anën tjetër, duke si një garë mes fëmijëve dhe makinave. Pamje tregoi se çfarë po ndodh në këtë shkollë. Ku të vëzhgjit, pasi përfundojnë mësimin, kanë vetëm një mënyrë për të larguar, duke sfiduar makinat me vrap. Këto pamje që po sillen në ekran i përkasin periferisë së Durrësit. Pranë segmentit që lidh qytetin me portin hidrokarburor në Porto Romano, ku kjo shkollë dalin e kanë rrugën kryesore. Këtu numri i mjeteve në lëvizje është i madh, përfshir edhe të tonazhit të lartë. Mungesa sinjalistike apo elemente të tjerë sigurisë rrugore që paralajmëron se këtu ndodhet një godinë arsimore mungojnë. Fëmijë dhe prindër janë të shqetësuar. Po, për rrugën kam një vërejtje për rrugën se i bim fëmijët në shkollë i marrim. As vjat bardha se ka xhadja, as gjë, makinat kalojnë tutje tu. Që kështu duhet marrin? Po, shumë të rrezikuar janë. Po mos ishin të rrezikuar, ne nuk vinim këtu ditë për ditë me një fëmijët i binim fëmijët. Është shumë e rrezikueshme kjo gjatje. Të dita e pa sigurë se rrugë kryesore kjo. Janë ca makina që shumë herë e ulin shpejtësinë, po janë dhe ca që ecën me shpejtësi. Shumë problem, makinat ecën me shumë shpejtësi. Na rrezikohet jeta. Shumë ndërtesa të arsimit në qytetin e Durrësit ndodhen pranë rrugëve kryesore dhe më shumë pranë rrezikut nga makinat.